Në kushte të jetërënda po jeton familia Bela nga Kaçaniku, një shtëpi që me zirin këmb, i ftohti që futet nga gjitha anët, e kushte mizore edhe prej gjenë. Kjo familie kërkon ndihmën e poplit që të sigurojë një shtëpi, andaj të gjithë zemërgjërët që kanë mundësi të ndihmojnë, kontakti familjes është faqur në ekran. Në këto kushte të jetesës po ballafaqohet familja pesantashe e Ramadan Belës nga Kaçaniku. Jetesa dhe kushtet në këtë shtëpi janë shumë të vështira, rrëfen e zonja e shtëpis Shemsie Bela. Kushtet e shkëqia kena, vlaugi ujte, mbani nuk kena, qaja ta se vlaugi ziti karau, shumë keqena, shka bje që te vjedimi, bje buër, henke ta van buëra. Shumë keqës. Ramadan Bela thotë se mundohet të timbaj familjarët duke punuar disa pun të leta për shkak të shëndetit. Jam i ftuar për një shtëpi, po baja e perë kushëm një mënë për një shtëpi. Qashtë të djavlin së kërta shuë që ja alone për të thamë, dy mujë dite këm pasë spital, pici ti u logi, dy jare këm bërë operacion, të mojën që ashtë tonë, latin të suë pëtejme inë. Gjartë nëtë, në shi, që atë bëjë jashtë, bëjë mrejna. Ska më ma mërë mrejna, ka më bënë si vjetë. Bënë, bënë. Heq. Edhe pse një shpresë e humbur, por me gjithat, familia Bela shpreson që një dit, ata do të kenë kushte më të mira të jetesës, duke falenderuar të gjithata që morën iniciativën për përkraje. Një shpi, nuk i do më të madhe, në një të vëgën me pasë. Kam përdosh më të madhe. Familia Bela nga Kaçaniku mbetet me shpresë se dikush do t'i dalë në ndim që ta ketë një strehë.